Ish futbolisti dhe trajneri i Vllaznia u 17 Briken Obizi i ka kthyer përgjigje akuzave të lëshuara ndaj tij dhe akademisë nga menaxheri i futbollit Luan Shpuza. Ky i fundit akuzoi trajnerin Bizi dhe akademinë se janë hakmarrë ndaj idealit të tij, duke mos e seleksionuar tek Vllaznia u 17 për shkak të kritikave që bën në publik. Trajneri Bizi hedh poshtë këtë akuzë duke thënë se futbollisti Albi Shpuza, që është djali i Luan Shpuzës, është paraqitur vetëm 3 herë në stërvitje për një muaj e gjysmë që kur kanë nisur përgatitjet. Ai sportist nuk është i përjashtuar, ai është vetë përjashtuar. Ne kemi filluar stërvitjen me 18 burrik. Ai nuk është paraqitur përveç se 3 herë as në një moment tjetër. Klubi Vllaznia ka nxjerr një rregull që një sportist në momentin që bën 5 mungesa pa arsye, ai do përjashtohet. Na jena treguar mua dorë shumë. Ne jena me fakte këtu sepse unë jam trajner dhe disponoj edhe të gjitha dokumentacionin që ne na bën dorëzimin një herë në muaj në klub. Ne kemi kërkuar justifikimin nga prindi ose raporte mjekësore. I ka kërkuar edhe drejtori teknik Albanasoni. Ndër sportistit, ndër shpërndin që i hajde për të pranu fëmija, a i asë edhe i herë nuk o paraqit në stërvitje. Federimet aktualisht nuk janë bërë akoma. Unë nuk e di pse i hedh bolt. Për akuzat ndaj Bizit dhe të tjerëve, se si përzgjidhen lojtarët tek akademia me drega, darka apo duke i blerë trajnerëve kostume Versace dhe këpucë Adidas, Luan Shpuza do të përballet me drejtsinë, thot trajneri Bizi. Nuk e di se për këtë i ka këta akuza. Unë kostume Versace nuk kam vesh në herë, mu më ka shku jeta me kostume sportive. Tani që nuk jam stërvitje në kohën teme të pushimit, unë jam me uniformë sportive. Drekat, dorkat për hatër të një personit, me nuk mund të rrimë pashku ma angrë drekat, dorkat me miqë tonë, me dëshamirës tonë, se na nuk jenë atë burgosun. Me gjithate, a i duhet mi faktu këta, a i duhet përbalen me drejtsin, sepse unë e kam qurë në gjykat, dhe aty a i mund përbalet më sënaj edhe me dojat e sportisave që në rrim, që unë nuk e di se mund rrim e në dojë sportistit, unë rrim me miq, unë rrim me trenera, rrim me presidenta ekipesh, rrim me drejtora, pra me njerëzit që kanë të bëjnë me sportin. Dhe në qosa ata drejtore, presidenta, kanë një pëtë aty mërën, nuk ka problemi jemi, po është i dikuj tjetër. Është prishe e imajit, avokati jemi dhe mërët me këta gjana. Nuk është rasti i parë që ky për balt njërës, ofendon njërzit që punojnë, identik si jemi i nulli vjetë kolegu tim, Luan Zmiani, që është trener të undan mleta, holi balt tek ajë dhe ti një drejtor i akademisë aty, ka umë gjyqin dhe vazhdojnë për proces tjetër gjithësor me te. Kjo përsejtë, dhe më thonë. Bizi shkon me tutje duke thënë se Shpuza nuk është as menaxher futbolli, ndërsa s'ka qenë as futbollist tek Vllaznia, siç pretendon. Është vetë shpallë ish futbollist i Vllaznis dhe menaxher i Vllaznis. Unë kam një karierë sportive 12 vjeçare si futbollist dhe 18 vjetë si trener profesionist. Në qovë se unë disponoj të gjitha licencat për kace, nuk e di ish futbollist i Shpuza dhe menaxher i Shpuza, nuk e di a disponon në licencë të menaxherit ta tregojnë të paktën, nuk e di se kur mund të kenë luajtur futboll te Vllaznia ai person. Trajneri Bizi ka një thirrje për Luan Shpuzën, që t'i kthej ish miqve të tij kostumet dhe këpucët që i ka marrë borxh kur ka patur dasma. Jo, nuk janë batuta, un kam ndajt me ish miqti dhe më kanë thënë të kundërtën. Në për dasma kur do me dalë, ai nuk ka njerëj i punës. Njëri i punës nuk marrë gjithë kohën me Facebook, pra e është njëri i Facebook-eve, i dasmave, i daljeve, i drekave, i darkave. I ka marrë edhe kostume edhe këpucë dhe i bëj thirrje sepse më kanë thënë ata persona, t'ia çojnë sepse ka kalu koha se nuk e kanë falë. Tashme pas kësaj përballje dhe pretendimeve mediatike mes Luan Shpuzës dhe Briken Obizit, duhet pritur se cili do të jetë vendimi që do të marrë gjykata shkallës së parë në Shkodër.